Bie suvaja e tavanit dhe lëndonjë nxënëse. Ngjarja ka ndodhur në klasën e spanjishtërs në shkollën e mesme të gjuhëve të huaja Asim Vokshi në Tiranë. Ishte përfunduar ora e tretë e mësimit dhe nxënësit po dilnin në pushim të madh. Ishte ora pushimit edhe dolëm. Ka ndodhur papritmas në orën e pushimit. Ka rënë suvaja. Ka pasur dëmtim vetëm një shoqja jonë. Një dëmtim të vogël. Gjimnazisti është vrerë lehtë në shpatull, pas ngjarjes ajo dhe nxënësit e tjerë kanë vazhduar mësimin në një tjetër klasë. Ne morëm masat dhe kemi vazhduar mësimin normalisht. Nuk ka pasur dëme, një nxënës është gërvishtur në shpatull, por ajo vazhdon mësimin. Në vitin 2011, shkolla është rikonstruktuar pjesërisht. Specialistët e firmës që ka bërë riparimin shpjegojnë arsyet pse mund të ketë ndodhur ngjarja. Specialisti vjetë thonë që varet edhe ngarkesa sipër me amortizimit. Nuk është se është ka dalë gjithë suvatimi, ka dalë të gjitha mbetërinat e kësaj zone. Ka por ku është pa që ka defekte, ka plasaritje, është bën suvatim. Ndërkohë specialistët po bëjnë verifikimet në të gjithë shkollën për të parë nëse ka problematik tjetër dhe për të nisur më pas punën për të rindërtuar pjesën e dëmtuar.